Paramëna për shembull, një djalë i 3 adoleshent, plot eufori, apo plot eufori dhe plot mendje lehtësi, më jallon një kerr i cili është për i matë shpejtve, apo shkon 250-60 në orë, apo edhe s'ka fren, s'kelja sa të mundësh ato. Qa bën këmë këtë kerë Allah? Qka bën? Këtë kërdi bën? Mi dojnë për para kerët, njerët, këtë i fshin për para. Fuqi po, e frenim jo. Qa bën kjo? Sot po bojnë ndeshje, Allah mu bërën, Allah në rujtë, apo me frena, me 100 mundësi, apo me konë të kujdesëm, si janë të kujdesëm. A njëmë pas parasysh frikën për Allah gjendëra, qka nëse dikone dëmtoj? Qka nëse dikujt i boj zullum? Ka njerë që si pasoj e aksidentit kanë mbet në karros, që shkojnë të bëma halala, në falë, ku e dynë, a i ta falë, po e rifi, jetë ati ka marrë fund. A ne për të pa u bo, Allah në falë, gabimisht, ndodhë, to e nësene që Allah në arrujnë nga sprovat. Mirë po, a dalin njerë në komunikacion e përgjësi? Njën nga ato forma që të malë me koni përgjësëm është dita e gjukimit. Kime dalin për Allah Gjellewala, gjdo keq përdorim, gjdo rëzikim, është pjesë përbërse e dhenjes logari për Allah Gjellewala. E ai që ruhet edhe në frenimin e ti, edhe në masën e shkile së pedales së gazit ti, edhe që ka që kujdeset kjo, që ka të mene pun tjera, nëse që tu ndikon ditë e gjukimit, që ka të mene ndikon tjetër Allah.